mund të shkaktoj një ITU, një komplikim serioz për shëndetin nëse nuk trajtohet, ose cilat janë ato komplikimet? Mund të shkaktoj për arsye për shembull për marrë se trakti urinar ndahet në dy sisteme, sistemin e sipërm, që përfshin veshkën, pjellonin dhe pjesën edhe ureterin. Në traktin e poshtëm bën pjesë fshikëza urinare të meshkujt prostata, të femnat uretra, edhe për shembull ta marrë me pjellën e fritin, infeksioni i veshkës mund të përfundojë në mënyrë fatale. Sepse kur kalon infeksioni urinar në gjak, atëherë po nuk u trajtua drejt, normal që shkakton mund të jetë edhe vdekje përgus nëse nuk trajtohet si duhet. Kështu që çdo infeksion urinar nuk duhet të neglizhohet, për arsye se organizmi i ka mekanizmat e vet mbrojtës, por dikur edhe ai lodhet. Prandaj kërkon ndihmën edhe organizmi nga mjeku që t'i ndihmoj me medikamente, rastin konkret të infeksionet që dore parë është antibiotiku. Doktor Avni, cilat janë ato urgjencat urologjike? Urgjencat urologjike, kemi shumë urgjenca. Një ndër to është insuficienca akute renale, dhe më thonë, kur pacienti nuk ka fare urin në anuri, atë mund të bëjë në dializë, pastaj vjen hematuria, gjakderdhja, kolikat renale, sepse kemi raste kur vjen pacienti në emergjencë për shembull me dhimbje shumë të forta, sado që japim analgjetik të fort, kemi pas rastin në përvojë edhe kemi dhënë edhe opiatet më të forta, familjarët vetë pacienti shqetësohet, thotë pse nuk pi ndalën dhimbjet. Andaj këto janë urgjencat që duhet të lajmërohet te mjeku, te urologu, po sidomos hematori nuk bën me neglizhu fare. Hematori është gjakderdhje në urinë. Kështu ma popullorçe, sepse aty mund të jenë ose gur mund me pas tumor shikës urinare, edhe me avancu smundja e pacienti kur vjen vonë te mjeku, pastaj edhe për neve është më vështirë. Tham që një infeksion urinar është një problem serioz, po a ka ndonjë infeksion që është më i rrezikshëm se të tjerët? A ka ndonjë krahasim mes infeksioneve? Po. Çdo infeksion në organizëm e ka rrezikun e vet. Tash ne konkret për infeksionin traktit urinar ju përmenda, po ekziston infeksionin trup, për shembull encefalitja, dhe është shumë rrezikshëm. Miokardite, për shembull te zemra, infeksionet të mushkëni, domethënë çdo organ e ka rëndësinë e vet. Pa anashkalu sepse organizmi ekziston prej indeve, ekziston prej organeve, të cilat janë të lidhura njëri me tjetrin. Andaj asnjë infeksion të cili do sistem i trupit nuk guxon të anashkalohet edhe thuhet se ky infeksion më pak i dëmshëm ose më i lehtë. Nëse një infeksion urinar nuk trajtohet, mund të vijë situata deri tek një intervenim kirurgjik? Nëse po, a është e shpeshtë kjo dukuri? Dikon, sidomos te infeksionet kronike, domethënë mund të vijë deri te formimi i gurëve në traktin urinar. Pastaj varet prej masisë atij guri në cilën pjesë të kanalit urinar zhvillohet, edhe normal kur bën obstruksion, bën ngushtim, mundësi të eliminimit të urinës, qoftë në veshkë, në pjellon apo në ureter, normal që krijon urgjenca për me ndërhy në ato raste. A janë të shpeshta si numër? Ne, si kirurg urolog, normal që çdo ditë kemi patologji tilla, sidomos tash me avancimin e teknologjisë, kemi më pak ndërhyrje të hapura e më shumë të mbyllura. Gjë që e ka bëu më të mirë edhe për pacientin, po edhe për neve si aty ka dhe shpenzime më pak materiale, edhe e kursen pacientin prej ndërhyrjeve
të mëdhaja të cilët për shembull duhet të hapet barku ose pjesa lumbale, ajo është edhe e dhimbshme. Urinimet e shpeshta gjatë natës, si ti trajtojmë, a janë problem serioz apo menaxhohen me terapi? Urinimin gjatë natës ekzistojnë patologji të ndryshme. Te meshkujt për shembull vujnë shumë për shkak obstruksionit subvezikal që thojmë si pasojë e rritjes prostatës. Mosmundësia e zbrazjes së fshikës urinare për shkak pengesës që bën uretra prostatike dhe vetë prostata, atëherë detyron pacientin që shkoj shpesh në banjo, edhe mos mundësia e zbrazjes, domethënë ato e detyron sa më shpesh. Infeksionet, që përmendëm më herët, edhe ato cistitet akute dhe kronike, po sidomos to akute, për shkak se irritojnë fshikëzën urinare. Fshikëza urinare ka funksionin e rezervuarit edhe të pompës, të shprehna kështu simbolikisht. Derisa ka infeksione nuk mund zbrazet plotësisht, edhe mbetja e urinës reziduale që quajmë ne, mund shkaktoj urinim shpesht. Po ashtu kjo urinë reziduale, derisa koncentrimi i urinës mbetet non stop në fshikës urinare, pastaj më vonë mund të vijë deri te zhvillimi i gurëve në fshikës urinare apo në uretër. Po cilat janë këshillat e tuaja profesionale për këtë çështje, përveç terapisë? A ka ndonjë metodë tjetër? Metoda e eliminimit të infeksioneve urinare është përdorimi sa më i madh i ujit. Unë edhe tem doktoraturës e kam pas për urolitiaz. Urolitiaz është një patologji, domethënë, e komplet e formimit të gurëve, duke filluar nga veshka deri te uretra. Qa kumulum tuna për literaturë, edhe gjatë përvojës tonë, përdorimi i ujit është alfa dhe omega. Po si ta mbajmë një trup të hidratuar? Po, përdorimi i ujit, përdorimi i landjeve, i pemëve, perimeve, do thonë çdo produkt që e përdorim, ta ketë një sasi të langut, nuk është të thonën me qenë ujë i pastër, po një pemë, edhe pemë përmbajnë sasi të ujit. Prandaj dehidrimi është shumë i rëndë, edhe si pasojë dehidrimi mund të vijë edhe te infeksionet urinare. Prandaj këshilla ime është përdorimi sa më tepër i ujit. Minimum 2 deri në 3 litra ujë brenda ditës. Ujë thjesht, ujë Zotit që thonë ne.